Ju thatë që duhet të respektoni disa rregulla që janë posaçërisht për kitesurfing. Në kushtet e tilla që ne pam edhe videon pak më parë ku mbizotronte dëbora, cari, çfarë rregullash duhet ndjeki një sportist që të jetë i sigurt, themi? Po, çdo njeri duke praktikuar e para duhet të jetë i informuar ose të jetë i përgatitur nga ana meteorologjike, domethënë të di se si funksionojnë errat, të njohë çdo lokalitet që shkon, të njohë nga ana e relievit që ka shkëmbinj apo gur apo çfarë mund të ketë, të njohë pasaj limitet e vetes së tij dhe të njohë se edhe raportet e intensitetit të errës për shembull me llojin e velave që ai përdor, sa e madhe do të jetë ajo apo sa e vogël. Dhe këto të gjitha bashkë përbëjnë atë që atë gjitha të element të sigurisë që ai duhet të ketë parasysh. Dhe në momentin që ai njihet me këto, ai bëhet i aftë që ti respektoj ato, domethënë që ti njohë dhe ti respektoj këto limite. A ka ndonjë limit moshe apo ndonjë fillim kur njerëzit mund ta nisin kitesurfing dhe ta praktikojnë atë? Mosha do merrja një analogji si puna bicikletës. Bicikletë shqipon të ecë një fëmijë, të ecë edhe një plakë, kështu edhe është edhe kjo gjë, brenda kapaciteteve dhe limiteve të çdo njerit. Kështu që mosh nuk një, problemi është që sa është i aft personi ai që do ta praktikoj. Mosha nuk është thjesht numër, domethënë për njerëz që pëlqejnë aventura, që pëlqejnë sfidat, emocionet. Sa njerëz ka sot që e praktikojnë kitesurfing? Urdon, sa njerëz ka sot që e praktikojnë kitesurfing pasi janë të rrallë, është një sport i ri që po vjen në Shqipëri, themi po. Po, nga natyra në llojet e surfe, në llojet po, nga natyra në llojet e surfeve, domethënë se janë disa kategori, kitesurf është një sport që duket si më i vështirë, por nuk e bën kaq të vështirë, është më lehtë se windsurf apo surf down ose surf i dalgës. Është i lehtëshëm, i kapshëm kollaj, domethënë për të mësuar. Dhe ka shumë njerëz dhe ka patur një prapje shumë të madhe, sidomos në Evropë dhe në gjithë botën. Normal edhe në Shqipëri shifrat tregojnë edhe janë optimiste se ka shumë të rinj që po e përqafojnë. Po është i përhapur shumë, domethënë ka në mënyrë masive, domethënë shumë njerëz që e praktikojnë. Nga të gjitha llojet e moshave, nga të gjitha llojet e grupacioneve. E përmendët edhe ka edhe shumë femra që praktikojnë.